Që janë të detyrueshme zbatimi i vendimeve të Okay. Të këshilë. Një çështje tjetër për cilën doja të pyesja, meqense përkoi, në fakt sepse unë juve ju kisha ftuar për bojkotin dhe për hartën gjyqësore ditën e sotme. Por një nga klientët tuaj është ish ministri i Brendshëm zoti Sajmir Tahiri, i cili më herët kishte kërkuar përmes kërkesave ligjore të rregullta të transferohej nga burgu i Fierit. Sot ne kemi mësuar se ka patur konflikte të forta me drejtorin e burgut të Fierit, më pas u mor vendimi nga Ministria e Drejtësisë ta transferonte drejt Lushnjës. Tani argumentimi është për kushtet dhe rregullat. Ky ishte konflikti, nuk e linin të pinte ujë, të merrte ujë nga shtëpia apo ushqime nga shtëpia, e gjëra të këtij lloji, se duken banalitete kur i thua kështu. Çfarë ka ndodhur realisht? Ka patur realisht përplasje me Sajmir Tahirit? Shiko, unë vete s'po them dy herë në javë, po një javë dy herë, një javë një herë dhe kam shumë kontakt me Sajmir Tahirin, i cili është një zbatues i ligjit shumë rigoros, me tepër disiplinë. Dhe nuk e di që ai ka konflikt me drejtorin, por unë e di që ka kërkuar vetë që të shkojë në Lushnjë, për shkak sepse atje ka shumë të dënuar, të cilët janë autor të veprave të ndryshme një, dhe për shkak të aksesit të lehtë ose të kollajshëm të familjes për të atakuar në burgun e Lushnjës.